Horoskopi ditor 18 shkurt 2024. Parashikimi astrologjik i yjeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Pa diskutim, për dashin është e thënë se punëdhënësi e çmon punën tuaj dhe përkushtimin. Mos u befasoni kur t'ju jepet një ngritje, promovim apo dhe një bonus. Suksesi i karrierës ka për të forcuar jetën tuaj të dashurisë. Nëse jeni në një marrëdhënie, partneri do t'ju nxjerrë jashtë për një festë. Një darkë miqërinj me dy persona do të hapë rrugën për një mbrëmje pasioni. Demi. Një partneritet i dashur ju jep një besim të jashtëzakonshëm, ndërkaq të jeni me dikë që ju beson të kju do t'ju nxisë të ndërmerrni një hap tepër të rëndësishëm. Kjo mund të jetë diçka si regjistrimi në universitet apo dhe në fakultet, planifikimi një udhëtimi jashtë vendit apo dhe për të filluar punën me shikimin e një romani. Ndërkaq asnjë ëndër nuk do të ishte shumë e largë dhe nëse mund të përfituroni diçka mund të arrini atë. Binjakët. Për ju të dashur binjak thuhet se një punë me përfitime të vogla rrit presionin financiar. Në fakt do duaj që të paguani disa faturat e për të mëdha. Pasi të lani borxhet tuaja, filloni të kurseni çdo para në çdo javë. Duke patur diçka të sigurt më një anë, do mund ta keni të lehtë të gëzoni bekimet tuaja të shumta. Gaforrja. Ju jeni krenar për të gjithë përparimin që keni bërë, i jepini vetes një shpërblim në punën tuaj të vështirë. Marrja e një pushimi relaksues do të ishte pikërisht ajo që ju këshillon doktori. Nëse jeni në një marrëdhënie, ky udhëtim do të tërheqë ju dhe partnerin tuaj më afër. Luani. Ju keni punuar nga shtëpia dhe do të rrisni produktivitetin gjithashtu, por puna nga shtëpia do të jetë një lehtësim që ju shpëton për një kohë të gjatë të rrugës për të shkuar në të, apo dhe bisedave të zyrës. Zhvillimi një sistemi të ri do t'ju marrë një kohë të nevojshme për vëmendje, por duhet ta rregulloni mirë këtë propozim disa herë, përpara se të arrini një formulë përfundimtare. Virgjëresha. Marrja e një udhëtimi të shkurtër këshillohet fuqishëm, ju keni tendencën ta lodhni veten në punë duke u fokusuar më shumë në detyra të cilat nuk duhet të bësh aq shumë përpjekje. Ndryshimet do të balancojnë perspektivën tuaj. Peshorja, një mundësi për të bërë para ka për t'ju ndihmuar të përballoni disa shpenzime shtëpiake. Keni qenë të hetur për të blerë një vend tuaj dhe kjo punë do ta bëjë të mundur. Dikush me shenjën e njëjtë si ju do mund të preferojë të ketë një pronë historike. Akrepi, ju jeni të vendosur të arrini majën, pavarësisht se sa shumë punë të vështirë mund të bëni. Fokusi dhe ambicia do t'i hapi rrugën suksesit, ndërkohë që të tjerët ëndrojnë për famë dhe pasuri, ju keni qenë të zënë duke akumuluar arritjet. Shigjetari, një punë fitimprurëse do t'ju ofrohet, është tepër e vështirë të dini se ku mund të pranoni një zhvillim tepër të rëndësishëm sa i takon konsistimit të pozicionit. Edhe pse nuk do të ketë shumë mundësi për të funksionuar si një pjesë ekipi, do të përfitoni nga kjo mundësi. Bricjapi. Pjesëmarrja në një festë do të sjellë shumë kënaqësi se sa pritej do të takoni një mysafir i cili do të kënaqet me bisedat që bën. Duke folur për një temë interesante do të frymëzoni së bashku dhe do të bashkoheni në një klub apo dhe organizat. Do të jetë për e rëndësishme që të keni një qenie tepër të gjallë sociale dhe kulturore. Ujor thuhet se në fakt do të keni një bote për të madhe sentimentale, do të mësoni disa aftësi nga një kolegë me përvojë, por qëndroni të gatshëm t'i largoni supozimet tuaja për hir të mësuarit. Qëndrimi juaj për ulur do ta bëjë më të lehtë për të thithur pasi do të keni zhvillime tepër të mëdha informative. Ndërkaq që bëni disa zhvillime të mëtejshme për të përfunduar këtë detyrë. Peshqit. Një mik me ndikim do të shkruaj një letër rekomandimi për ju, por fal opinionit të ti do të jepet një vend për universitetin më të mirë. Lëvizja rreth një lartësimi ka për t'ju bërë më të sigurt për dëshirat tuaja. Pavarësisht nëse po kërkon një ngritje, është e shtrënguar me veten tuaj për një person tepër të veçantë për të treguar talentin tuaj kreativ.